بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Lavdrim të takojnë Allahut Azza wa Jall, ata falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje të Allahut Azza wa Jall prej të këqijave të shpirtave dhe veprave tona, ata të cilin në uzën Allahu nuk ka kush që humb, ndërsa ata të cilin në lënë në humbje nuk ka kush që uzën. Dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush më të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok. Dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob i dërguar i tij, paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, familjen e tij të ndershme, shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata që e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. S'ka dyshim se fjala më e mirë është fjala e Allahut Azza wa Jall. E udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E vepra më shëmtuar është ajo shpifura në fe, nga se çdo shpifje në fe është bidat të risi dhe çdo bidat që në humbje, çdo humbje që në zjarë të gjëhnemit. Ashtu si që është paralemruar dhe zërë të ndëruar, tema e sotit me lejën Allah të azogjen dhe thjetë lidhe me komentimin e një sure të shkurt të Kuranit. Tema e sotit dhe thjetë lidhe me komentimin e sure të l'Asr. Njëtë prej tri sure më të shkurta në Kuran, e që shpresoj që gjithë jetë pranishmet e dini këtë sura. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilu s-salihati, wa tawasaw bil haqqi, wa tawasaw bil sabr. Sura me tri ajete. Dhe thash është një prej tri surave më të shkurta në Koran. Mirë po, ashtu si që është pradite jone me të regu fillimisht arsynët pëse në zbojnë me zxedhë këse temash, se konkretisht e ke me zxedhë, me folë, në lidhe me këtë sura. Para se me filluaj me temë, pa me folë në lidhe me komentimin e saj, kam dëshirë me të regu se pëse është zxedhë pikrisht kjo sure, apo pëse është zxedhë komentimin një surët Koranit. Fillimisht me kuptu dhe zërë të ndëruar se njeriu në këtë botë nuk ka gjë më të mirë se ajo kohë që e kalon duke u prekupuar me librin e Allahut Azza wa Jall, duke studiuar, komentuar dhe nxjerrë nektar prej fjalëve të Allahut Azza wa Jall. Nga se, si që në ka paramuar dhe pejgamberi s.a.s. Khajrukum men ta'allama al-Qur'ana wa'allamahu. Më i miri për jush është ai i cili mëson Kur'anin dhe ja mëson të tjerëve. Apo thotë Allahu Azza wa Jalla në jetë kuranor, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Librin që kemi zbitur për e qëtë shumë të ti o Muhammed, që të meditojnë lidhe më argumentet dhe ajetet e tina dhe të përkujtojnë atë cëtë janë të zëtë e mendjes. E për mos meditim të Koranit dhe ka orë qërtim nga Allah Azza wa Jall, të thonë, e felaje të debbarume vë Korane, emma la kulubin në këfaluha, a se meditojnë Koranin, apo zemrë dhe tyre të më prangosura,
thjesht të mbyllura dhe nuk arrin me kuptu dritën e këtij libri. Pra thjesht, nuk ka gjë më të mirë se një njeri me kalua një pjesë jetës qoftë me mësim Kuranit, lexim apo studim të tij. E kjo ka qenë një prej arsyve që ne ka bërë me zgjedh me fundi dhe me këtë sure. Duke jashtuar asaj se kjo sure është e shkurt, shumë mica prej neve e din edhe përsëritin vazhdimisht namaz, edhe e që vazhdimisht a ne e përsëritin është se sa më tepër një riu t'ja din kuptimin asaj që e thët namaz, a që më tepër është i përkushtuar dhe i vërmendshëm dhe i përulëm namaz, se thjesht e din qka të thonë, ja din kuptimin asaj që për e thët. E kjo sure me gjithë atë se është e shkurt në fjali, mirë po shumë dhe më thënë se kam bledhë në vetën e saj të mirët e kësaj bote dhe të heretit, ka regulu raportet e njeriut individ ka shi kryusit, mirë po dhe raportet që i ka njeriut me tjertë. Pra thjesht është sure e shkurt, mirë po dhe më thënë i në ka shumë të madhe. E për atë e dëgjojmë prej Imam Shafiut, rahimehullah, se thënëte, si kur të mos kishte zbritur Allahu asnjë sure tjetër prej Kuranit, përveç kësaj surje, do t'i kishte mjaftuar. A nuk u çuditëm, kur i shohëm edhe vetë shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur takohet njëri me tjetrin, dhe kur dojnë mu përshëndet, e që zakonisht njeriu kur përshëndet me dikën, jep një emanet, një porosi për mbledhse, një këshill për mbledhse, zakonisht këtë emanetin e kanë dhënë me këtë sure, të ja ka lexuar njëri tjetër këtë sure. Si për kujtim, emanetin e fundit, kuptimi dhe përmbajtja e asaj që nxirret prej kësaj sure. Mirë po është interesant më zërët e ndërruar me ce këtu, nga se qka është në mardështia e Kuranit. Ka qenë një peshove për pejgamberit sa vasetve me ka pas emrin Amr ibn As. Më vonë është bo musliman, edhe ka qenë për musliman për të mirë. Mirë po sa ka qenë mushrik e Mekës, që se ka pranua islamin, ka dëgjuar që pejgamberit sa vasetve me ka zbitur kjo sure. Dhe viziton një pretendues për nga bërlëkot në kone pejgamberit sa vasetve që ka pas emrin Musejlim el-Kadhab. Edhe takohet kjo Amri me këtë Musejlimën dhe e pytë Musejlimën pasi që e din kjo që është Mekas dhe ka jetua në kohën kër ka qenë për nga mberi së sëllem Mekem, qka i ka zbritur dhe qka ma rishtë a zi ma frikë për nga mberi t'juaj. Edhe Amri pja të regon se ka zbritur një sunë e shkurt e ja rezonu vë l'asër i në linsë dhe lefi i khusër illa alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasaw bil-haqqi wa tawasaw bil-sabr. Thot Musejlime, po dhe mund ka zbi diqka në gjajshme, edhe nisë mi formulu disa fjallë pa kuptimta, dhe më honë lidhe me një shtazë që tash i është pjo respekta juve që asë me jocek, s'pjo cek po që ka thonë, mirë po Amri, i cilin në të kohë hale ishte pa besimtar, dhe është njëri që e dinte qëka është drita, qëka është rësira, qëka është e vërteta, qëka është kota, e dinte qëka është Kurani dhe pëse se besoj kekse, ale pëse për nga mbera si Kurani, edhe qëka është të thonë kënë gënjështarë. Edhe i thëpë, o Musejlime, vëllahi ti e din, që unë e di se ti po gënjen, se fjallë e jote, s'krasot me qitë surën e shku që i ka zërit për nga mberet Muhammed Sasen, edhe pëse realisht në këtë kohët nuk ishte besimtarë, nuk i besante asë Kuranin, asë Muhammed Sasen. Një po këto fjallë, nuk janë fjallë të njëriut, nuk janë artikulimi një poetet në shkrimtarit, po janë fjallë të kryusit zore gjësirë. E Allah Vazirgjen po betohet duke thëmë uëll asër, pasha kohën. Edhe pse realisht, djetartë kanë në mëspajtime se për çka është konkretisht në lidhje, a është fjalla për kohën përgjësi, a është për një pjesë të kohës, apo edhe në asër e thujnë kohës se i këndisë në gjuhën arabe. Shumica djetarëve kanë
me qëllimin dhe mendimin se është për qëllim koha në përgjësi, ndrimi ditës, natës, levizja djelit, honës, planeteve, aja që ne e bëjmë gjatë kësaj kohë, e kështu më radhë, thjesht aja që ndodhë në këtë kohë, që është për qëllim. Nësa djetarë thojnë nuk është për qëllim kërë kohë, mirë po është për qëllim një pjesë e një kohë, e është fjala për kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Se nuk ka pas kohë më të mirë njerëzimi, se kohën kërë të rgu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe përshka këtë asaj madhështije që ka pas kohë kërë ka që jetu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe është betu Allah azze gjellë në këtë kohë. Nësi atë djetarë thojnë, jo, është për qëllim koha prej mas dreke derin për endim djelit. Nësa thojnë, jo, nuk është për qëllim kje, po është për qëllim pjesa pas i këndis, dikon një orë pasën e për endu djeli, edhe një mendim është se është për qëllim fjala namazi i këndis, e Allah azze gjellë është betu konkretisht namazin i këndis për shkak të madhështisë saj, nëse ka anë disa argumente, ku thëtë Allah azze gjellë, hafidhu ala salavati wa salati l-wusta wa kumu lillahi qanitin, dhe ruani namazet, e sidomos namazin e mesëm, e që pejgamberi s.a.s. me ka komentuar me namaz të këndis, dhe vazhdo në jeti dhe bëhëni të devotshëm dhe të përullur ndaj Allahu azze gjellë. Apo ka anë hadithin e pejgamberi s.a.s. men tereke salat al-asri faqad habita amaluhu, ai cili e lën namazin e këndis, aty ne i shkatrohen veprat, se aq shumë ka rëndësi namazi i këndis. Mirë po kjo na shtyn tash me mendua, qofse ka on një kërcënim i tillë, vetëm një namaz me e lën namazin e këndis, po na kërcënon pejgamberi sa selam do të shkatrohet veprat. Si që ndërëm pruna, a i cilë e thëtë jam mësliman 40 vjetë, 50 vjetë, 60 vjetë, e kur nuk i bjenë Allahot në sejzde. Mirë po se qëta shmëndimin me isak, është se Allah Azze Gjellë është betuar në kohën përgjësi, se koha ka shumë lirë, nëse thjesht në të ndodhen punë të mira, po fatkecish ka mundësi me ndodhë edhe punë të këqija. Nëse, si që ka ardhë dhe për Hasan al-Basriut, ka thonë jep në Adem, inë me endë e jem, o djali i Ademit, o biri i Ademit, ti me të vërtet vetëm disa dit, qofse shkon një dit, ka shku një pjesë e jetës tënde, apo si që ka ardhë nga Vladimir Mesrud, se ka thënë se nuk jam penduar kur për asë një gjë, vetëm atë dit, kur shka përndu djeli, që ka shku një pjesë e jetës time, e nuk më kam shtuar veprat e mira, e nuk më kam falë më katër. Nga se prej 5 gjëra vëzër të ndëruar që ditë në gjykimit dhe të pytësh, është jetë se si e ke kaluar. Dhe pratë dhe pejgamberi së sërëm më ditë edhe ka thonë, ni'metani më këbunën fi ima këthiru më në nësë, dy një mete, shumë për njerëzën nuk ja din dhe i keqë përdorim, nuk ja din rëndësin dhe i keqë përdorim, shëndetit edhe kohës tira. E përshka këtë rëndësis të madhe që e ka koha në përgjësi, në jetën e besimtarit, po në jetën e njerëzimit, Allah azze gjellë është betuar në të. Mirë po kjo në një tash një mesele tjetër. Ne si besimtarë thëjmë njerim nuk duhet mu betua vetëm se në Allah azze gjellë, e vetë Allah azze gjellë po betuat kohën, e dikon nuk betuat djelën e në hongën, e dikon në agimin e kështu më rarë. Atër, si që ndërën kjo punë? Po, njerim kur betuat, betuat për dikon që realisht ja ka thonë kulminacionin e madhërimit atë i personi. Për besimtarin më të madhrushëm, më të madhë, më të rëndësishme në jetën e tina, se Allah azze gjellë nuk ka, edhe prapë nuk lejohet mu betu në asë kënë tjetër, vetëm se në Allahën. Asë nuk do të mu betu në babën, asë në nonën, asë në besën, asë në gjithë tjetër, vetëm në Allahën azze gjellë, nga se vetë për nga në besë, se në më ka thonë, me në kane min kum halifen, fel jahlif billahi, au jasmut, kush për juve betohet, ose dhe të betohet në Allah në zëgjët, ose në të heshtë, se ka anë hadithin tjetër, men halefe për vajri Allahi, fe kan eshrek, a i cili betohet, dikon tjetër përveç Allah në zëgjët, ka bo shirkë. Mirë po kjo nuk vlenë për Allah në zëgjët, se Allah në zëgjët është kryuësi,
Allah është sunduse, Allah të i takon pushtetet, dhe ai i takon të betohet këndon. Mirë po atë Allah është nuk betohet dikon për kresat e ti, vetëm se ajo ka shumë rëndësi dhe si përkujtim për besimtarët se sa e vleshme është ajo punë. Ardhën ajeti, e thotë Allah Azza Jall, inna l'insana lafi khusr. Përgjigje e betimit, pasha kohën, njerëzimi janë në hubje. Pa përjashtim, janë në humbje tër njerëzimi. Mirë po është interesant, nga se Allah Azza Jall ka thonë fi khusr, që në gjuhën arabe një lejmë ndaj folje, që s'ka thonë është khasran, po ka thonë fi khusr, si me i tregu se humbja është e pa e vitushme. Realisht sfidat që i vinë aty, cytet që i vinë atyna, i vinë prej 5 anëve, para, mbrapa, jathas, majtas, poshtë. Njështë balafaqohet vazhdimisht me sprova, dhe mundësit reale për me humbjen shumë ngaje, pra të ka thonë fi khusër, në humbjen, nuk ka thonë i humbër, po në humbje janë. Mirë po dhe humbje për humbje së dalën. Ju ka mundësi me u pjesë familjes, i vdes dikosh, që u prend, që u dikur tjetër, ka mundësi me u pjesë pasëris, që gjitha të humbje. Mirë po realisht, humbje vërtet është një ju që u se humbë fejnë vetë. Se nuk e vim pasuria, as familja, as gjën këtë botë, edhe në qovë se e ka rritë kulminacionin e tyre, në qovë se e ka unë fejnë e tina. Mirë po në qovë se e ka hopë këto tja, e nuk e ka unë fejnë, a i nuk lovajitet, humës. Po humës i vërtet lovajitet a i cili e ka unë fejnë e tina. Nga se kjo është a i shpëtimi njëriut. Pra të ka thonë Allah zërë në vazhdim, gjëtë jenë humëbër, me përjashtim të kujna, illa alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabr. Përveç atyre që të kanë besuar, kanë bërë vepra të mira, janë këshilluar në të vërtetën edhe janë këshilluar në durim dhe sabr. Pra, për me shpëtu, duhet me realizu këto e katër gjëra, pa këto nuk ka shpëtim. Mirë po rënditja, pa tjetër duhet me qenë e tilë. Shpëtim nuk arritet pa iman. Njeriu që zbeson nuk shpëton. Ka ardhë në hadithën e Aishës se ka pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për një person që ka qenë para islamit e ka pasur një ditë në Xhedran, ka qenë njëri bujar dhe ka vënë shumë. Thot, a i ka pa dobi diçka? Dhe a i bën dobi ajo diçka pas vdekjes? Thot, jo, ishe se kur nuk ka thonë Allah më këfëli jo me din. Kur nuk ka besu Zotën me kërku falje, o Allah, falem dikë në gjukimit. Ka një shokë e pejambera së sëllem e ka pytë pejambera së sëllem e ka thonë se për babën e vetë që ka qenë njëri e mirë e kështu në rallë, ka thonë e buke u ebi i finarë, baba jemë dhe baba ju dytë jenë zjarë gjenemi që asë të njënë nuk kam besuar. Nuk ka shpëtim pa besim. Qofse shumë bash njëri i bujar, edhe qofse shumë njëzë i ndihman, edhe qofse shumë i këshilan tjerë. E para është qështja e besimit. Njëri ju me besu Allah në zërgjel. E këto të qështja e besimit, për mësë mundar, njëri ju duhet pa tjetër me ju realizu besimin me besu në gjasht kushtet e imanit që të kanë ardhë në hadithin e Gjibrilit, ku atë ka pyntur se qka është imanit, ka thonë në tukmin e billahi, wa melaiketihi, wa kutubihi, wa rësulihi, wa ljumë el akher, wa el qader, khajrihi vë shërri. Pa tjetër njëri me arrit, me realizu imanin që shpëton, në këtë dunja në akhirat është me besu në Allahun, me besu në melaqet e ti, me besu në librat, në pejgamber, në ditë në gjykimet e kaderë në Allah të zërën. E jo si ka herë dim me dëgju, ndështë ta njëra që falet, thëtë po këtë qështje e rëngjallis, ndo këtë pak, ka qëra e lartë.
Nuk ka besim që se zbesen në ngjallje, ose mos me besu si gjatë e nësaktume dhe ka mundësi me ndohë diqka jashtë vullnetet dhe pushtetet Allah të zërgjët. Nuk realizohet, besimi askujnë për një për dhejë sa si plecon këto gjashtë kushte. Mirë për në rastin konkret, për du më ndohën me realizu kushten e Islamit, me pranua në mirë konkrete fjallin La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, me pranu se nuk ka krijus që krijon këtë botë vetëm se Allahu Azza wa Jalla. Nuk ka furnizues vetëm se Allahu Azza wa Jalla. Nuk ka mbikëqyrës tjetër vetëm se Allahu Azza wa Jalla. Nuk ka krijes apo diçka që i shëmbullon aty që ka emra dhe cilësi më të bukura se Allahu Azza wa Jalla. Mirë po, kjo Allah i cili na furnizon, na krijon, na jep jetë, po dhe do të vdesim, ata i do të kthehemi. Për njeve kërkojmë që të adhrojmë atë lutjet tona, dashurinë tonë, friken, shpresën, kërkimin ndihmës, mbështetjen, që atribojmë Allahut Azza wa Jalla, kurbanin, namazin tonë, agjerimin tonë, zekatin tonë, haxhin tonë, këtë veprat e mira, që kushtojmë Allahut Azza wa Jalla. Nga se kështot realizohet besimi në Allahun Azza wa Jalla. E duke ashtuar e kësaj, besimin për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, Muhammedun abduhu wa rasuluh, që pejgamberi s.a.s. është i dërguar i Allahut Azza wa Jalla dhe robi i tina. Thjesht nuk ka rrugë që hyn njeriu në xhenet vetëm përmes rrugës pejgamberi s.a.s. Dhe gjitha dyert janë mbyllura përmes rrugës së rruga tina. Mirë po, është dhe vetëm pejgamber dhe jo më tepër, dhe nuk guxon njeriu të merë guximin e të lut atë e të kërkon gjërat që nuk duhet kërkuar vetëm pse prej Allahut Azza wa Jalla. Nuk i kërkojmë shërim, nuk i kërkojmë fat, nuk i kërkojmë pasuri, nuk i kërkojmë fëmijë, pejgamberi s.a.s.e. mirë po Allahut Azza wa Jalla, nga sa është vetëm pejgamber dhe rob i tina. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, që se pyesin ty robët për mua, unë jam afër. As këtë rast s'ka thonë thua jam afër. Nga se nuk dënë Allah Azza wa Jalla këtë qështje nërmetësin. Lutjet tona, kërkesat tona, nevojat tona, ja drejtojmë direkt Allah Azza wa Jalla. Pa ndërmetësus, sa dhe që për nga mbejë, sa sëllim është njëri më i mirë, si përfaqet tokës, mirë po, këto nuk ka ndërmetësim mes neve dhe Allah Azza wa Jalla. E në qovë se njëri ju besën, e pej besimin tina është që njëri ju me vepru, e nuk dohet besimi prej veprës. Nuk ka mundësi me izolu zemrën, me thonu ne kam zemrën e mije si shpesh dhime dhe gjuha, ama punë nuk i ka kërqysh. Nuk ka mundësi kësi shkputje mja po zemrës me gjimtyre. Këto dhe një formë vete munafikat mundën me bo. Munafikat e mshefin kufrin e shfaqin imanin. Po ata dhe një mas, jo plëtsisht. Se s'ka mundësi me pas kësi shkputje me zemrës dhe gjimtyrve. Nëse vetë pejgamberi s.a.s. ka thonë, inë në fil gjesedi mudga, idha salahat, salahat gjesedu kollo, wa idha fesedet, fesedet gjesedu kollo. Në trupin e njeriu është një copë mishin, që ofsa është në regull, i tër trupin është në regull. Që ofsa e nuk është mirë, nuk është në regull, i tër trupin nuk është në regull. Ajo është zemra. Që ofse zemrën e kitë të të mushën me imon, nuk ka mundësi, vetëm se aja ku me reflektuar, me vepra që i kërkon imoni dhe i kërkon besimi jëtë. E prat, e dim për definicionet e hrysë sunetit, lidhje me imonin, kanë thonë se imoni është besim me zemër, shqiptim me goj dhe të vepruar me gjymtyr. Njëra për i tyre me mungu nuk ka imon njeri ju. Që ose të vetëm besim me zemër, e kur shahadetin me gojë, se tëtë a ishë nuk është besimtar. Qëse njeri thotë bëjmë besej me zemër, ndështë edhe thotë shahadetin, për 9, 14 vjetë, 50 vjetë, asë nuk falet, asë nuk agjeron, asë nuk jepë zeqat, asë nuk bënë asë një punë mirë, asaj nuk është besimtar. Nëse për me qenë besimtar dhe me të realizujmë moni, pa tjetër duhet me bashku këto tri komponente. Nëse vetë për jam bërë, sëse lëmë ka thonë, el imano bid'un ve seb'un e shu'be. Imani ka 60, e në disa transmitime 70 e disa shkallë.
أعلاها قول لا إله إلا الله. ما لار تاش ما ثانم فيالا لا إله إلا الله. أدناها ما هون تاش إما تطل أذى عن الطريق. ما لاربوض من ينون البنجيس في الروبس. والحياء من الإيمان. ذا تور بثتش بريمونت. Po shumë rëndësishme dhe të ndëruar, pejgamberi s.a.s. po na tregon për imanin, po na tregon që për dek, po na jep disa shembuj, mirë po na jep për secilin prej këtyre tre komponentave ka një shembull. Po na jep për shqiptim me gjuhë, po thotë Allahu qawlu la ilaha illallah. Me shqiptu me gjuhë fjalë la ilaha illallah është më e larta. Që është shqiptuar me gjuhë. Imatatul adha në tarikh me marrëndënuar në pengesë rrugës është dhepruar të me gjymtyr. والحياء من الإيمان الذتور باش بيموني تشاش نمجين امرانش ما تنريو نبنغون مبوا بيبا تتوشما ثيشت إيموني كشتو تراليزوه مبوا بيبا مزامر مجو اذا مجمتيو مير با الله عز وجل سيكو كاداشت متبرفرسو كت بيندية سنوك ميافتان شبطيني بتا ما إيمون اذا بس إيموني باتيه دردوه مبوا زيبرا نير كونكريت بيسيكت إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فرشا تلوشت كان بسوة هذا كان بوا بيبرا تليفا باتيتر نير اكسكلوزيفة بيبا تنسان چش نبيبرا ميرا سن نوكم من سنيريو ما ينجنت بابا بيبرا ميرا بيبرا تميرا كم من سيما كون بيبرا تزامرس سيجي سيكون بسوة فرطيرة داشوليا dhe Allah të zëgjëk frika për ti shpresën e të, bëshetin e të, kërgjimin ndihim për ti një është të mëra thjesht që është e që e në branshme, vepra që bohen me gjuh, se legjimi Koranit, dhikre, të svehe, me urdhën, mirë në ndalun nga peqja, e se gjymëtyrë punë me gjymëtyrë dhe trupit, si që namazi, si që se qate, prejra kër bohen me pasori e është të mëra, apo disa djetarë thujnë, këto në veprat e mira, هن بيبرات ميرا تشوف تشك عطو تشك عن بين درك أي كرشي الله عز وجل سنة موز زكاة عجريمة ميبقات بين الله من بيبرات ميرا تشك عن بين من يستير سيشرك من تشتيا زكاتت ودين تمير نليم من الكيشة اكشتو مرال دي صديتو أخرين نشي كتو بيبرات ميرا دلوان تشين نوديجين تشين مستحب من بفهورة من بفهورة كان نريد شكالن e obdushmëris, mirë pa e që duhet me edhim gjithë dhe besimtarë. Se vepër të mirë, nuk ka pa i plëcu vetëm se dy kushte. Vepër të mirë, nuk ka në qëse zbarë vetëm me përjetë zotët. E sinqerë vetëm për Allah në zërgjë, nuk ka vepër të mirë. Qëse një njëri e bën një pun të mirë, për nuk e bën në idhim me sunetin e për në bërë së sëllë. Qëse një njëri je pasurin, Por nuk e për Zotin, po për mendjet madhe, me thonë tjertë që është bujar, një hojë që shkën mësën, që nuk mësën për Zotin, po me thonë se qëfar djetari i madhë të këta, njëri që është shumë gëzimton, dhe është të luftën rrëmë në Allah të zëgjën, e që nuk luftën për Allah në zëgjën, po me thonë se qëfar trimi është, kjo dhe për refuzohet, bile bile ka në hadit në Buharis, se me këta tre persone edhe në 20 zjarë i gjenemit, me djetarin, me bujarin, edhe Lëftë të thuarë në rrugën e Allah të zëgjën, se tret me ndojnë se me bojnë për Zotën e zëgjën, një për të njëre mësën për me thonë se është lecu se mjeri koronit dhe se është djetarë, tjetëri ja për shkaf me thonë se është bujarë, e tjetëri luftën me thonë se është trim, e mungesë sinceritetit, e refuzohen dhe i për të tyre, mirë për jodhëm që i refuzohen, mirë për dhe dënohen. E krasë sinceritetit, pa tjetër duhet me kone në udi, me sunetin e pejgamberit s.a.s. nga se pejgamberit s.a.s. për thonë me në emel e emel e ndejës a leje e mbruna fa u rëd a i se le bërë një vepër në që nuk është nërdi me sunetin tonë është refuzua nuk kam mundësi një njëri në arme thonë për fali drejken farzën e drejkes 5 reqate ose 3 reqate se i namaz nuk pranohet sunetin e pejgamberit s.a.s. në mërë që mu falë 4 reqate ose me thonë për du mi falë akshamin 4 reqate ose 2 reqate nuk pranohet se kështu ka artë në hanithin e pejgamberit s.a.s. ose me thonë po du me prej korban, po jo ditën e bajramit, po natën e bajramit, ditën për para atër. Si shka arë dhe ka bon një shokë i pejgamberit s.a.s. Ka thonë shërtu, ke shërtu lahm, tje ke prej ato si lejt pëstërme, mi e po korban për Zotin jo se kua e ka e kartë. Mas fajs bajramit,
ose me thonë vallas po bëj haç, po nuk po shkoj kur po shbojnë këtë dënjoja haç, se ka lavlak, po shkoj në të përgjën e ko kur është ma shlira për nëse po bëj haç. Ja, ja, nuk bat haqi që është dënë ti, nuk falet një ljuh që është dënë ti, ose sprej korbonin për me konë një dhe për e mire, për nukat të Allah, zhjel, pa tjetër duhet me konë, ashtu si që në kam suha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E që këto dy çështje, mirë direkte kanë bënë me njeriu si individ dhe përmirësimin dhe formimin e tij nga besimi në Allah azza wa jalla dhe veprat e mira. Mirë, po pejgamberi s'e kanë për kalon tash këtë. Se njeriu është i krijuar në atë formë që nuk ka mundësi me jetu vetëm. Qose një shpirtar do me marru vet, s'ka mundësi me marru se nuk është mjesht të gjitha. Qose do me ushqy vet, nuk ka mundësi me kodihu këtë pëmë të përime të ndështë dhe me majtë këtë kafshët. Edhe në qose pretendem me majtë ma shumëti, prapë se këpapë këmë e pasë në përpuntorë, nga se nuk ka mundësi njeriu me jetu vetëm. Qose krijam familje, ka mundësi i duhet ndështë të mjekoj, ndështë të duhet mësusi e fëmijëve, ndështë të duhet hoxha shtu me radhë. Thjesht njeriu, Allah azza wa jalla ka kriju me konë social, me konë të varër edhe me jetu në bashkësi. E kur jetan njeriu në bashkësi, pa tjetër që ka më lidhë për një fatë të caktuar. Si, që në ka thonë për janë berës e sëndem, a i cili e runë dispozitat e Allah, dhe a i që i shkel, pak të kërë folë për njëzimin, shembol tyre atyre është si shembol dhe atyre që kanë një një anije. Ata i në të lëndru në anije, fatë është i tyre i njëjtë. Qovë se shpëtojnë, shpëtojnë gjithë. Mirë po, edhe qovë se fundosin, fundosin gjithë. E prapë për janë berës e sëllem ka thonë qovë se këta që jenë poshtë të marë, të bashkëbanu ala ta lartë. Këta kërë kanë nevoj poshtë me marë ujë, me pi, do të me shku kënjena nalë, ose i duhet ujë për pasle me shtu me ronë. Edhe në qovë se i shkëm njëre për e ty në mene me thonë, për në për shqetsojmë për i poshtë të vazhdimisht të kalu atje nalë. E bojnë një vrim që të në poshtë edhe marëm direkt ujë, pa i shqetsu ata nalë. Dhe të këta nalë që janë, qovë se i lojnë këta me e qelë këtë vrimin poshtë, s'ka në më fundosë dhe që ta poshtë, po ka në më fundosë ta poshtë e këta nalë. Nga se këta gjithë në ljupë një anije, fati shpëtime apo dështimi i ty nga shtetë përbashkë. Edhe njerëz, përderë sa Zoti ka kriju, që me kanë me jetu në bashkësi edhe dhe më thonë me njerëz tje. Fati i tyre është i përbashkë. Nuk kam mundësi një i me thonë une, po bëna një i mirë edhe po shpëtoj për vete, nga se ndikimi jashtëm është prezent. Ose duhet ati me kanë aktiv, me përmisu të jetë, me realizu këshilën e tretë, wa të wasa u bil haqqi, ose duhet mu këshilu në të mirë, e me përmisu të jetë, e me i plëcu të jetë, e me këshilu të jetë, ose në qofë se ata, i lena shtot, e ata bojnë shumicë, ata nuk do të glabrojnë me shvetën e tyre, po këtë glabrojnë dhe tyre dhe të shkatrua shtim me gjithëta. E përderit sa është kështot, duke ja kështu dhe aksajt se ne jem njerës, bojmë gabime, pe natyre se kemë që me konë ka bushëm. Duke ja kështu dhe aksajna që gabimet ka herë bojnë për ignorancës, dhe njerë gabimet bojnë për ndë një të sytje të shejtonit, ndështë tanë prej egos dhe prej njefse tonë, ndështë tanë prej një shëqërije të keqe, thjesht vazhdimisht mangësitjen evidentet e njeriu. Atër në qovë se nuk aktivizohet kjo pjesa e këshilimit, me arë që një tjetën me këshilu, një tjetën me përmirësu, një tjetën me plëcu, destinimi dhe fatë ju nështë i përbashkë, ose dhe shpëtojmë bashkë, ose dhe shkatrojmë bashkë. Pratë, aje që e dalën këtë metë, dhe dhe të nëruar është qështë e akshilës. Aje që pejsenë më të mira që e dalën të metën e Muhammedin s.a.s. prej metëve tjera, është pikrisht qështë e akshilës. Kontum hajra o metin o khrigjet lin nës, të emurune bil marufi vë të nëhaun anil munkeri vë të uminune billah. Kemi qenë dhe jenje të metin më i mirë i nëzirën prej njerëzimit, duke dhe urdhrunë të mirë, duke ndalu nga keqja dhe duke besu në Allah në azëgjen. Kështë të realizuat ajo pasimi vërtet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëse ka onë në kërcnim në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose keni me urdhrunë punë të mira, ose keni me ndalu për punët këqija,
ose kum ju godit Allahu Azza wa Jall me një azab, me një dënim që keni me lutë Allahu Azza wa Jall e masënë nuk kum ju përgjigjë. Nga se sebeb, mu malku dhe mu shkatru popoj tjerë për e neve, ka qenë se e kanë lonë që kum në urdhimet mirë, rëndarimet nga keqe dhe mu këshilu njëri me tjetërin edhe me plëcu njëri tjetërin e aji cili o dërën të mirë, ndalën nga keqa, pa thjesht e krynë këtë obligim, pa tjetër, vetëm se ku mu sëpërvu. E sëpërvuat ka me qenë të ndryshme, e përdere sa është ashtu, vjen këshilla 4 dhe përfundon Allahu Azza wa Jall këtë ajet duke thonë, wa tawasaw bis-sabr, dhe këshillohen njëri tjetërin me sabër, ashtu siç këshillohen në të vërtetën dhe në të mirën. Nga se nuk ka mundësi një njeri me jetu edhe me ordhrun të mirë edhe me ndalu nga keqja vetëm se kime hoz në rezistencë kime bolla faqu me njerëz besaj kanë me të shqetsu edhe kanë me mundu me të bo zarare me të dëmdu nga se kështu t'ja kanë bolle për nga mbërët Allahot a zëgjen për nga mbërët kanë njës qenë njërët më zgjedhët Allahot a zëgjen që ja kanë deshtë njerëzimin më shumë të hajrin, mirë për dhe njerës më të spravuar, kanë qenë për nga mbërët, Allahot Azza wa Jall, përshkak se jën ngrit dhe i aktivizu me këtë obligim me odhrun të mirë dhe me ndalun nga keqa. E në këtë karavan nuk është vetëm hoxha, gjdo njeri që e din një të mirë duhet me e bartë ata. Bellihu anni walau aya ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam transmetoni prej meje edhe nëse një ajet thjesht në këtë mision jena të përbashkët edhe na dhe ju edhe nëse jemi përbashkët davetxhia gjithmonë do të më pas konsiderat tri gjëra kur bën davet bën me dije me ditë na çka e të thirrë me pas argument me kon dritë na çka e të thirrë jo me thirrje me epsh e me ignorancë, me thirë në rrugë të Allahot Azza wa Jall me butësi, se vetëm butësia është qëllës me qëllë zemët e njerëzë dhe me josh e me pranu ty dhe të vërdetën që e thratë në të, edhe kjo prasia që edhe Allahot Azza wa Jall në thënë Kur'an, me bo sabër, se s'ka mundësi një njeri i cilë e me këtë mision, vetëm se nuk të sprahuat, e nuk ka nevojt për sabër, e sabri, është si namazi, të dyjat ndihmojnë në realizim qëllimeve. Pratë, kërë në ka këthonë Allah Azza wa Jall, në ka mësu, se si në kërpundim e Allah, ka thënë, jaju e ledhina e menu, steinu bis sabri wa salat. O ju që këni besuar, kërkanë ndihmën Allah Azza wa Jall për mes namazit, edhe sabrit, se me këto dy gjëra, i qëni e urnë në vend, edhe pun ju vinë më letë, e lusim Allah nga zëgjel që të nabon për e atyre të shpëtuar dhe fedimisht, nabon për e atyre që i realizojmë këtyre katër përësi që në kanë orë në këtë ajet, mirë po me përfondu dhe përfondoj me një përmledhe këtë legjerat, e para vëzër të ndëruar që djetarët argumentojnë në këtë meselë, në këtë ajet është që është që shumë delikat dhe shumë më rëndësi dhe vetëm e cekëm është se njeriu para se të besojë dhe prej duhet të di. Nëse realisht besimi është një formë e shfaqjes dijes tënde në lidhje me një çështje konkrete. E njeriu nuk guxon të veprojë me punu vetëm se me ditë. Edhe prandaj Allahu Azza wa Jall mas pari ka thonë për njerëzin fa'ala manna wa la ilaha illa Allah wa astaghfir li dhanbik. Mas pari dije që Allahu Azza wa Jall është një që nuk meriton të adhurohet e pastaj kërko falje. Pastaj puna, kjo është qështja e parë, në më onë që njëriju, qështën e parë duhet me edit, qështja e dytë, vëzër të ndërruar është aje që e veqe dhe cekum, se nuk ka iman, vetëm se me punë, nuk ka mundësi njëriju me thonë se nuk mjaftonë në me pas zemrën e mirë, pa e zemrën e mirë, pa tjetër duhet të i bashkën ditët dhe vepra e mirë, edhe treta, dhe me këtë për përmbyllë, për njësa djetarë, që ose njëriju dhe në mjëdhitë se si ka punt, letë e prezentan vetën kërshik tja jetëja. Allah Azza wa Jall
po betohet se këtë njerëz të jenë shkatrim, përveç këtyne katër këtyne persona që i kanë realizu këto katër cilësi. E ti këshore, edhe onë dhe gjithë ne, se se kemë punë me këtë me realizu këto katër cilësi, që të nërbojmë të shpëtuarve, e lusë të madhame zë gjithë që të nërbojmë për e tyre që mësojmë fejnë tina, pra të shpëtan në këtë dënja në ahiret, në ahiret dhe alane, në alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad.